Një ditë më parë, televizioni Adrianet u ndalë të problematika e kryuar në rrugën Tel Haçela, e njohur edhe si rruga e Stanit, e cila si pasojë mungesës së barierave mbrojtëse, sinjalistikës rrugore dhe ndriçimit është ndryruar në vdekje prurse. Vetë banorët e zonës e pranuan këtë fakt, duke treguar për Adrianet edhe një rast kur një makinë kishte aksidentuar një këmbësor, i cili më pas kishte humbur jetën. Problemi kjo rrugë duan të rrahet një dhe ngushto rruga 2. Aty poshtë ku vjen Lisbet poshtë, nuk kalojnë dhe kanamajtë, kanë zonë gjerë rrugën, të i ku kalo. Po, këtu duhet këtë barjera mbrojtëse? Dhe i tute, aty o e gali, mam, edhe i ka hikë. Si... Mund këtë aksidente? Po, vdikë plak ujtu, i dhe jetë hoxha. Si vdikë? E për plasë me makinë, ju kalu e hoxë në tokë, mjetë. Edhe i vjetë nuk me të ndonë me gjë, pesh kopë ka kalu shumë i ditë. Vend të si e ka putë me shpëci, ka vra. Këtë problematikë me të cilën përballen çdo ditë në këtë segment rrugor, jo vetëm drejtuesit automjeteve, por edhe këmbësorët, televizioni Adrianet ja referoi ndërmarrjes rruga në mbarësi të Bashkisë Durrës, e cila është edhe përgjegjëse për infrastrukturën rrugore në qytet. Drejtuesit e saj na siguruan se do të zgjidhet kjo problematikë duke u vendosur barrierat mbrojtëse dhe sinjalistika rrugore e munguar, por pa përcaktuar afatin kohor. Mbetet për të parë nëse ky premtim i dhënë në prag të fushatës zgjedhore do të mbahet. Aktualisht rruga Tel Haçela vjen të mbetet një burim aksidentesh si për drejtuesit automjeteve, ashtu edhe për këmbësorët.